realisht ka qenë një, le të themi një moment I parë I shkuarjes në Siri. Ju jeni ndjenjë të gjithë kur kemi takuar për herë të parë Alvin Berishën, fëmijën I cili tashmë është kthyer në simbol të atyre fëmijëve që ndodhen në kampe. Dhe më njëherë pas atij momenti në zbashku edhe me kolegët e mi kemi menduar për të rikthyer në Siri për të parë le të themi për ta gjeneralizuar situatën atje pra sepse ne ndoshim vetëm Alvinin dhe nuk mundem të takojmë fëmijë apo gratë të tjera sidomos shqiptare. Unë isa për të bërë një punë individuale zbashku edhe me një kolegun tim italian për të cilë për dokumentuar situatën e cilën ndodhen gratë dhe fëmijët atje. Por shkuarja në Siri pastaj I ndryshoi paksa planet tona dhe menduam ta shtrim historinë e vuajtjeve të një populli, vuajtjeve tashmë 10 vjeçare të një populli i cili ka provuar terrorin e një lufte të pa kompromis të së keqes ndaj së mirës. Si që keni parë dhe ju, kemi shkuar në qytetin e Rakas, I cili është simboli pra kryeqyteti I Isis, simboli I Isis, dhe treguam rëfime personale të personave, të banorëve të Rakas, I cilët kanë vuajtur në thundrën e terrorit. Pastaj një hap tjetër shumë I rëndësishëm me hyni kanë qenë kampet, sepse ajo është pjesa e cila I intereson më shumë publikut shqiptar. Kemi shkuar në dy kampet kryesore të gradhe dhe fëmive të gjihadistëve, I cili është kampi Al-Hol dhe kampi Rosh. Në këtë dy kampe jemi munduar të sjellim sa më shumë dëshmi nga gradhe dhe fëmijet atje. Fati I mirë e deshi që me njëherë pas kësaj punët që ne bëm, pra rrëth një javë, 10 ditë më pas, u tërhoq një pjesë e tyre, por nuk duhet harrojmë që atje janë edhe rrëth 50 gradhe dhe fëmijet të cilët vazhdojnë të qëndrojnë në ato kampe ferri, ku rrezikojnë çdo ditë jetën e tyre. Përveç kësaj, rrezikojnë edhe të radikalizohen çdo ditë, sepse celulat e ISIS janë aktive në ato zona. Ka qenë një zgjedhje personale imja, pasi realisht edhe në kontakte me Unionin e Gazetarëve Shqiptar, është menduar, është propozuar që ta bëjmë në Tiranë, por le të themi dëshira e madhe imja ishte ta bëjmë këtu, në qytetin e Shkodrës. Le të themi Shkodrës I duhen aktivitete, edhe filma të provuar made in Shkodra. Ne e pam, pa të dokumentuar në finale, kemi parë mbrëmjen pjesë të filmit, por nuk dua të spuloj asgjë nga ato shtypje që unë kam provuar, sepse dua që ju ta keni mundësinë që ta shihoni atë në impaktin personal, megjithatë unë dua të shpreh diçka që është e nevojshme për të thënë. Për mua është krenari, jo vetëm fakti që Taulantin e kam mik, por edhe koleg për dy gjëra. E para sepse është një ndër ata gazetarët periferik dhe temi që arritit të krijohet vetë, të krijoj një emër të tillë dhe pa dyshim të ketë një ngritje në profesionin e gazetarist, edhe pse nuk ka qënë gazetar I laureuar në këtë fushë. Në gjitha të, unë e kam vjekur jam një fanse e ti personal, jo vetëm thjesht si mike e ti, por sepse kam vjek në arsi, duke dhe temi unë djerë një ndër ata gazetar periferik që kërkon të kryoj një emër edhe pse nuk ka patur sponsorizimin apo mbështetjen e dikujt. Një kolegi hershëm me ka rënë Koplikun në mediat lokale dhe ato kombëtare dhe pa tjetër naturisht ndje tepër knaqësi për këtë realizim, për këtë arritje të kolegët tonë I cili duhet them se me të vërtet kanë rritur majët e larta të medjes, por duhet ta panërëm që ka rënë Kopliku është prodhim I Shkodrës, prodhim mediatik I këtij qyteti, I cili vazhdimisht ka pasur, ka dhe të ketë gazetar të njohër. Në emrin tim personal, por edhe në emrin e Unionit të Gazetarëve Shqiptar, çfarë për Shkodër, që unë e drejtoj, kam kënaqësinë pra ta përqësoj për këtë arritje, për këtë dokumentar që sodi gjithë shkak në këtë mërimit të sotme dhe pa tjetër në vazhdimësi do të ketë edhe jehonat e tjerë. Për këtë, Unioni Gazetarëve të Çarkut të Shkodër, në bashkëpunim me
me degjen, me qëndën e këtë qytet, ka menuar të akordoj një çmim special, çmimi Hamit Boriçi, pikërisht për Taulant Kopliku, për gjithë të arritje në vite. Ftoj kryetarin e Unionit të Gazetarëve Shqiptar, me qëndën e këtë qytet, Aleksandr Qipa, të dorëzoj këtë çmim, por dhe të përcjell edhe emocionet dhe një përshtypje për kolegun ton Taulant Kopliku. Të mbrëma gjithë. Do toja që para se të jepja këtë çmim që për mua vlen shumë, sepse ai më tepër që jepet nga qyteti origjinës, do të jepja një konsiderat për dokumentarin. Dhe po e nisë nga një referencje shumë e rëndësishme. Ka vite që në debatin e brëndshëm të komunitetit tonë profesional flitet për gazetari shqiptare duke shpesh e përsaktuar si një gazetari periferike, si një gazetari provinciale që mbedet gjithmonë brënda hapësirës së territorit tonë kombëtar dhe nuk shkon mtej, i mungon raportimi i perimetrit global dhe nga perimetrit global e të tjerë e tjerë. Por do të mjaftonin dy raste dhe dy shembuj që duket sikur e zhbëjnë këtë konsiderate cila nuk depërton në të vërtetën e historisë së gazetarisë shqiptare. Në vitet 80, nga lindje e mesme, ka raportuar gjatë për mediat e ish hapsirës i Jugoslavisë, gazetari investigativ Nehat Islami, një njeri emblematik që në aulat e gazetarisë ndërkombëtare përmendet si një ndër reporterët më analitik të çështjeve që diferenconin popullsi, entitetet dhe njëkohësisht konsideroi si një ndër reporterët më sharmant të gazetarisë globale dhe kryesisht edhe të Evropës. Njëherësh ai raporton dhe jo vetëm për mediat e hapësirës së ish Jugosllavisë, por shpesh raportimet e tij merreshin duke përfshirë edhe entitete shumë profesionale dhe publike siç ishte Reuters e të tjerë e tjerë. Sot ne kemi një rast të cilin besoj përsollëm edhe emocionalisht, rasti i Taulant Kopliku. Është vërtet një raportim i sjell nga një territori i cili e pasuron gjeografinë e gazetarisë shqiptare. Shpesh në shtypin e shkruar dhe sidomos atë periodik, këtë kontribut e ka dhënë edhe altin në Raxhin, janë pjesë e komunitetit tonë aktual, të cilët kontribuojnë duke ofruar një vlerë në të ashtuquajtur ngarën globale të raportimit dhe kryesisht edhe të narracionit. Do doja ta falenderoja për punën Taulantin në mënyrë të veçantë. Dhe të them drejtën, meqense si thoshte Lazgushi, mbartin edhe sindromin e redaktorit, për mua parabola e kalimit nga reporteri që raporton dhe nga kampi dhe për të depërtuar në lojën me fëmijë ishte et finalum i dokumentarit. Është pjesa më e bukur, mendoj unë, për ta lënë aty mesazhin dhe për ta përcjellë atë edhe nga pikpamja deontologjike. Me kënaqësi më të madhe shpirtërore, por në mënyrë veçantë dhe profesionale, do të doja të falenderoja. Çmimi Hamit Boriçi i akordohet zotit Taulant Kopliku me motivacionin: aktiviteti i tij mediatik në Shqipëri rrugëton në mediat lokale televizive TV Rozafa, TV1 Channel dhe Antena Nord, ku në këto dy fundit ka ushtruar edhe detyrën e drejtorit. Njëkohësisht ka qenë pjesë e televizionit Top Channel në redaksinë e qytetit, por edhe si korrespondent për Shkodrën. Spikatja dhe arritjet më të mëdha vijojnë jashtë vendit, në Itali, ku ai sot jeton duke qenë pjesë e misionit njohur investigativ italian Lelene. Aty ku krahas të tjerave u bë mjaft i njohur me Hamit Boriçin, voglushi shqiptar që ushtrua nga kampi sirian, Unioni Gazetarëve Shqiptar, DAESH Shkodër. Urim. Falënderit. Është na si të marrë një çmim me emrin e një figurë ka shkëndëruar të gazetarisë shqiptare, Hamit Boriçi, edhe për vete për që më në shkove, i falënderoj ju, zyrë. Falënderit. Më ta udan të më kalëmuar shumë gusht, por jemi njohë në distancë dhe kemi vërsuar të unë në njëri tjetëri. Pse vendosa të jem këtu sot dhe pse vendosa të darë të jem këtu të fjarë?
Realisht, si kurse e tha edhe Zotë Qipa, në ides shqiptare i lungon her pasere raportimi jashtë, dhe dhe si Zotë Qipa e di kryesisht për shkak financimeve, për shkak mungesës financimeve që vinë, sepse unë ndojë që Shqipëria ka gazetar shumë të mirë dhe kurajos, ka gazetarë cilët kanë dhënë është shembull të jashtëzakonshëm, edhe pse politika shpesh na ka quajtur ukazan dhe të tjera të këtyre me radhë. Megjithatë, unë dua të them dy fjalë për Taulantin, kishte sjellë një reportazh të ndjer, një shembull kuraje, një shembull profesionalizmi, e kishte rrëfyer me shumë sinqeritet të gjithë ngjarjen. Unë fakt në gazetare kronike dhe kur kisha vajtur në vend të Taulantit, do kisha bërë pak më pyetje pse dhe realisht do kisha bërë dëpuesi. Dhe vjetë mirë ka u danë që nuk e hyrë në atë pjesë, sepse në sole të aman të shmëri njërzore, më vjetë mirë që gazetarë shqiptarë nuk në vetër në lokal, por e me tyre shkone dhe për te i kufive, shtu që të falenderoj në mërë të gjithë kolegëve dhe shpresoj që jo vetëm ju, për edhe tjerë të cilën shenë pujë pozitiv. Dy fjalë për Zotin Qipa, më vjetë shumë mirë Aleksandrë që po, dhe po të redoj me emër për shkak mirësis që ne kemi, që i mështet gjithmonë gazetarët, por në ndoj që do duhet të bësh pak më shumë, që do të thotë do duhet të ngresh pak më te për zërin, dhe të na japësh mundësi të jemi edhe më të fortë, sepse në fund fare ne duhet të dëshmojmë që jemi pushteti i katërt. Faleminderit. Vale, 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 vale